Radio Televizioni Ora sjell pamjet nga Spitali i Kirurgjisë në Tiranë, ku lagështira është e pranishme në thuajse të gjitha ambientet ku mbajnë pacientët pas nderhyrjeve, rrezikohen për infeksione. Antiterrori dërgon dosjen në prokurori për thirrjet antishqiptare gjatë ceremonisë në Bularat, nëna e Konstantin Kaçifas rrezikon 3 vite burg. Bisedimet për kufirin detar me Greqinë rikthejnë përplasjet mes mazhorancës dhe presidentit. Meta pritet të kushtëzojë dhënien e firmës me ngritjen e kushtetueses. Shpresë për ndalimin e luftimeve në Siri. Në Gjenev fillojnë konsultimet e drejtuara nga OKB midis qeverisë, opozitës dhe shoqërisë civile për marrëveshjen e paqes. Kombëtarja shqiptare do të përballet me Francën në stadiumin e ri në Tiranë. UEFA shuan çdo aludim dhe certifikon arenën kombëtare për ndeshjen ndërkombëtare. Të nderuar televizionistë, mirëmbrëma, ju përshëndes nga edicioni qendror i lajmeve në Radio Televizionin Ora. Spitali numër 2 i urgjencës së kirurgjisë së përgjithshme në qendrën spitalore universitare Nder këtu në Tiranë, pavarësisht ndërhyrjeve pak vite më parë, ende ofron një pamje të papërshtatshme për çdo pacient. Një qytetar i sapo operuar duhet të kalojë ditët e para pas ndërhyrjes në mes të lageshtires dhe Myku të dhomave në këtë godinë, duke u përballur jo vetëm me një ambient të papërshtatshëm, por edhe me një rrezik të shtuar për infeksione. Ndonë se janë bërë disa investime në pajisje dhe infrastruktur, institucionet e shëndetësisë vjojnë që të përballen me kushte skandaloze. Shumica e ndërtesave të qendrës spitalore universitare në Nder, po t'i shohësh nga jashtë, janë shumë bukur. Por, si është në të vërtet situata brenda ambienteve të spitalit numër 2 të urgjencës së kirurgjisë plastike? Muret me lagështi, tavanet po ashtu. Kjo është panorama e spitalit numër 2 të urgjencës së kirurgjisë së përgjithshme. Mendohet se pacientët e operuar duhet të qëndrojnë në kushte të larta higjienike për të mos thënë sterile, por këto mjedise duket se nuk e ofrojnë këtë. Të pyetur për rrëtëvo ora, qytetarët shprehen se spitalet tona nuk i ofrojnë kushtet njësoj si standardet e Bashkimit Evropian. Po, duhet me shku atje me pa atje që bëhet. Asa një as kënejsjen. Nuk janë aty ku duhet. Me majtë lopët mrena, jo? Le, për të shiruar. Spitalet ju duhet i dini ma mirë se ne. Shive vetë do futesh brenda të shofish që në ambjendit. Qa të themin e vesh? Po dhe shumë të mira nuk janë. Ma kishë shkoma. Spitali numër 2 i kirurgjisë së përgjithshme është rikonstruktuar para pak vitesh, ndërkohë që një godinë e re po ndërtohet pak metra më tej, pikërisht për kirurgjinë. Por deri atëherë, të shtruarit në këtë spital do të kalojnë ditët e para pas nderhyrjeve kirurgjikale në kushte as pak të përshtatshme. Nëna e Konstantin Kaçifas procedohet penalisht nga prokuroria për thirrjet për dhunë të bëra pak ditë më parë në Gjirokastër. Dosja ndaj saj është referuar në prokurori nga Antiterrori i policisë shqiptare për veprën penale që dënohet deri në 3 vite burg. Në cilësinë e provave janë administruar me video deklaratat e saj kundër endit kushtetues dhe qytetarëve shqiptar dhe thirrjet se jugu i Shqipërisë është vorjo e pirë. Prokuroria e Gjirokastrës ka nisur hetimet ndaj nënës së Konstantinos Kaçifas për thirrjet publike për dhunë të bëra përgjatë përvjetorit të djalit të saj në fshatin Bularat. 67 vjeçaria Vasilia Kaçifas është referuar në prokurori nga sektori antiterrorit në policinë e shtetit për thirrjet që bëri më datë 26 tetor tek varri i të Riut në Gjirokastër. Mësohet se oficerët e antiterrorit kanë administruar pamje me video ku nëna e Kaçifas bën thirrje kundër shtetit shqiptar dhe qytetarëve. Tradhtar, thyeni të rit, vrajin, shfarosin, janë tradhtar, nuk ka qeveri këtu. Vorjo e pirë është to greke, ne jemi grek. Do luftojmë dhe asgjë nuk do të na ndalë, jam krenare për ty birim. Kanë qenë thirrjet e 67 vjeçares. Pikërisht për këto deklarata duket se tashmë ajo do të përballet me prokurorin. Burime për Radio Televizionin Ora thanë se nëna e Konstantin Kaçifas po hetohet për veprën penale të parashikuar nga neni 223 i Kodit Penal për thirrje publike për veprime të dhunshme. Në këtë nen thuhet se deklaratat e bëra publikisht për të kryer vepra të dhunshme kundër endit kushtetues dënohen me gjob ose me burgim deri në 3 vite.
Procedimi penal mësohet se ka nisur edhe për zyrtar të Omonjas, të cilët kërcënuan dhe fyen gazetarët shqiptar që po ndiqnin ceremoninë përkujtimore për Konstantin Kacifas në Bularat. Pas një viti çështja e detit është rikthyer sërish në agjendën e Tiranës dhe Athinës, por për të ratifikuar marrëveshjen përfundimtare, kryeministrit shqiptar do t'i nevojitet firma e presidentit Rama-Meta. Burime për radiotelevizonin Ora thanë se deri tani komunikimet mes Ramës dhe Metës kanë qenë të pasuksesshme, pasi kreu i shtetit vijon ta kushtozoi firmën e tij me ngritjen e gjykatës kushtetuese. Me rikthimin e çështjes së detit mes Tiranës dhe Athinës pritet të rikthehen sërish edhe përplasjet mes kryeministit Edi Rama dhe presidentit Ilir Meta. Deti jon ishte pjesë e diskutimit në takimin e së martës mes Edi Ramës dhe homologut të tij grek Mitsotakis. Shqetësimi i kreut të ekzekutivit shqiptar nuk është vetëm rihapja dokumentave me qeverinë e re greke, por fillimisht duhet të bindë Ilir Metën që të sigurojë firmën e tij për ratifikimin e një marrëveshje të mundshme. Burime konfidenciale për radiotelevizonin Ora bëjnë më dije se komunikimet mes Edi Ramës dhe Ilir Metës nuk e kanë bindur këtë të fundit që t'i jap dritën jeshile, i cili për marrëveshjen e detit ka vënë si vit të kuqe ngritjen në mënyrë funksionale të gjykatës kushtetuese. Dokumenti final që do të arrihet mes qeverisë greke dhe asaj shqiptare duhet të firmoset prej presidentit që më pas ratifikohet nga Parlamenti shqiptar. Ka qenë ky qëndrimi i Ilir Metës i cili parashikonte vonesa në ngritjen e kushtetueses, pasi edhe sot, një vit më pas, gjykata është vetëm me 2 anëtarë dhe 3 kandidatë të tjerë që janë në pritje që të përzgjidhen nga presidenti dhe parlamenti, por dhe në rastin më të mirë, me 5 anëtarë gjykata kushtetuese nuk mund të jetë funksionale. Në 2010 gjykata kushtetuese shfuqizoi marrëveshjen e arritur mes Shqipërisë dhe Greqisë në 2009, por delimitimin e zonave të tyre përkatëse. Ndërsa sot pas 10 vitesh, situata është dhe më rëndë, pasi mungon dokumenti dakordsuar mes Athinës dhe Tiranës, firma e kushtëzuar e presidentit dhe një gjykatë kushtetuese jo funksionale. Rusia po përfiton nga pozicioni mosbesues i Bashkimit Evropian për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut për t'i ftuar të bëhen pjesë e unionit të saj ekonomik. Diplomati rus në Bashkimin Evropian thotë se vendet e rajonit mund të gjenin mirëkuptim më të madh dhe në të ardhmen më të premtuese në tregun euroaziatik. Rusia ka ftuar Shqipërinë dhe vendet që aspirojnë Bashkimin Evropian se integrimi me Unionin Ekonomik të Moskës mund të ishte zgjidhje më e mirë. Duke folur në forumin ekonomik euroaziatik të mbajtur në Itali, ambasadori i Rusisë për BE-n, Vladimir Çishov, i drejtoi një mesazh Tiranës dhe Shkupit tani që u janë shtyr bisedimet për antarësim. Jam i sigurt se vendet kandidate të cilave Brukseli sërish u la pezull hapjen e negociatave, do të gjenin më shumë mirëkuptim në Bashkimin Ekonomik Euroaziatik. Perspektivat dhe horizontet janë të qarta dhe si gjithmonë duhet vetëm vullnet politik, deklaroi Çishov. Bashkimi Ekonomik Euroaziatik është një nismë ekonomike iniciuar 5 vite më parë nga Rusia, Bielorusia dhe Kazakistani për një treg të përbashkët me 185 milion banor që konkurron BE-n. Javën e kaluar, Serbia u bë i dyti shtet evropian pas Bielorusisë që pranoi të firmos paktin për tregti të lirë, me gjithë kritikat se po devijon nga aspiratat europiane për antarësim dhe po përqafon rivalet lindor si Rusia apo Kina. Mendoj se frikërat rreth influencës së Kinës apo Rusisë janë të egzageruara. Marrëveshja nuk e cënon, por vetëm e plotëson aspiratën tonë për BE-n, deklaroi të mërkurën kryeministra serbe Ana Brnabić. Ajo komentoi edhe vendimin e liderëve europian për t'i mohuar Tiranës dhe Shkupit nisjen e negociatave. Brnabić tha se qëndrimet e Brukselit mund të penalizojnë edhe Beogradin, duke mos marrë parasysh reformat e arritura apo dëshirën e vendit për të aderuar në familjen europiane për 10 vitesh. Pas një takimi me reporterët e Këshillit të Evropës, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha theksoi se rivendosja e barazisë para ligjit dhe demokracia janë jetike për vendin. Sipas Bashës, dalja nga kriza mund të vijë vetëm me zgjedhje të parakohshme, ndërsa i ka bërë thirrje mazhorancës të reflektojë. Basha u përgjigj edhe Elisa Speropali, e cila tha se qeveria nuk ka kohë për të humbur. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, pas një takimi me delegacionin e Këshillit të Evropës, i ka bërë thirrje kryeministrit Edi Rama të reflektojë të zgjidhë krizën në të cilën ndodhet vendi. Sipas kreut të demokratëve, rruga e vetme janë zgjedhjet e parakohshme. Thirrja ime ndaj Partisë Socialiste është të reflektojë sa nuk është vonë, por natyrisht kjo nuk është një situatë që mund të vazhdojë pafund, ndërkohë që ne përgatisim ofertën tonë jo vetëm për reformën elektorale, por për nxjerrë vendin nga kjo krizë. T'jeni të sigurt që edhe durimit të njerëzve po i vjen fundi. Kreu i opozitës ka theksuar se tashmë është koha për të marrë vendimin e duhur për vendin, duke vendosur interesat e vendit para atyre politike. Kjo situatë duhet marrë fund. Rivendosja
e barazisë para ligjit e shtetit të drejtës, rivendosja e demokracisë janë jetike për të garantuar një jetë normale dhe shanse e mundësi për punësim dhe mirëqenie për çdo shqiptar. Lulzim Bashës ju përgjigj ministrja për marrëdhëniet me parlamentin Elisa Spiropali, e cila than se mazhoranca nuk ka kohë për të humbur me opozitën, duke theksuar se reforma zgjedhore kalon brenda dhjetorit. Lulzim Basha dhe shumica e tij imagjinare duhet presin zgjedhjet e radhës për t'u rikthyer në parlament, prej ku larguan vullnetarisht me daullet e fitores imagjinare. Qeveria dhe shumica jonë e votuar për të qeverisur 4 vjet kanë shumë detyra e punë për të realizuar deri në përfundim të mandatit, në respekt të kontratës me shqiptarët. Brenda dhjetorit do të votojmë reformën zgjedhore sipas rekomandimeve të OSB-Odirit. Me Spiropalin replikoi në distancë sekretari i përgjithshëm demokrat Gazmend Bardhi. Elisa Spiropali duhet i mësojë Edi Ramës se reforma zgjedhore sipas kushteve të Gjermanisë nuk ngjan me traun e doganës që ule ngre vet sipas dëshirës. Reforma e vërtet zgjedhore nuk kalon dot kontraband për të hedhur hi syve shqiptarëve dhe perëndimit që bashkë me opozitën duan të garantojnë zgjedhje të lira e të ndershme. Vota e lirë i jep fund pushtetit të tij të vjedhur dhe të blerë nga krimi dhe korrupsioni. Kërkesa e prokurorisë për shkarkimin e Agim Kajmakut si kryebashkiak i Vorës do të diskutohet të premte në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Ishte Partia Demokratike që akuzoi më parë të zgjedhurin e 30 qershorit se nuk ishte deklaruar arrestimin për falsifikim kartmonetash në Greqi. Pas kësaj të dhënat janë konfirmuar nga Interpoli, teksa opozita kërkon edhe dënimin me purg të Kajmakut. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të mblitet të premten për të vendosur mbi heqjen ose jo të mandatit kryebashkiakut të Vorës Agim Kajmaku. Në takimin që lajmërohet të zhvillohet në orën 10, antarët e KQZ-s do të marrin në shqyrtim kërkesën e prokurorisë, e cila duke ju referuar përgjigjeve të Interpolit ka kërkuar shkarkimin e të zgjedhurit në 30 qershor. Më herët, Partia Demokratike ka shprehur shqetësimin se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve po zvarriste shqyrtimin e çështjes. Në kërkesën dërguar këtij institucioni, Selia Blu shprehet se nga Interpol është vërtetuar që Agim Kajmaku ka mbajtur emrin Jorgo Toto në Greqi dhe është ndaluar në vitin 2003 për falsifikim kartmonetash. Madje në deklaratë thuhet se kryebashkiaku ka pasur dieni të plot edhe se ka qenë në kërkim ndërkombëtar, por këto të dhëna nuk i ka pasqyruar në formularin e dekriminalizimit. Rasti Kajmaku nuk është i vetmi që kërkohet i hiqet mandati si pasojë e mosdeklarimit të dënimeve apo proceseve penale. Më herët, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka pranuar kërkesën e prokurorisë për të hequr mandatin e deputetit për Aqif Rakipin dhe Glediare Ovicën. Po ashtu edhe në rastin e Valdrim Pietrit në Shkodër, u denoncua mosdeklarimi plot i të dhënave, por ky i fundit nuk pranoi të merrte mandatin. Në rast të shkarkimit, Vora do të jetë qyteti i dytë ku rrëzohen kryebashkiakët e dalë nga votimet e 30 qershorit, në kohën kur do pritje është edhe përgjigjja që prokuroria kërkon për rastin e Mark Babanit në Vaun e Dejës. Një 20 vjeçar shqiptar u arrestua nga policia e Rotterdamit në Holand pas nisjes së hetimeve ndaj tij për jetën luksoze që bënte në rrugët e qytetit. Pas ndjekjes së lëvizjeve të adoleshentit, policët vendosën të kontrollojnë automjetin e tij, ku gjetën të fshehura 160.000 euro. Iri u arrestua për pastrim parash, ndërsa parat dhe makina luksoze u sekuestruan. Një 20 vjeçar shqiptari ka surprizuar efektivat e policisë së Hollandës pas kontrollit të ushtruar në makinën e tij. Iriu kishte tërhequr vëmendjen e policëve gjatë lëvizjeve të tij me makinë luksoze tip Audi të viteve të fundit. Kaq kishte mjaftuar që ndaj tij të fillojë hetimi për pastrim parash, ndërsa të martën pasdite, gjatë kontrollit adoleshentit shqiptar janë gjetur 160.000 euro me vete. Në një postim në faqen zyrtare të policisë holandeze në rrjetet sociale thuhet se kartmonetat ishin fshehur brenda makinës. Ndalimi të riut është bërë në anën juglindore të Rotterdamit pasi sjellja e 20 vjeçarit që dëshmonte jetë luksi kishte tërhequr vëmendjen e agjentëve të cilët vendosën të ndiqnin makinën. Shoferi i Audit u ndal në një lagje të Rotterdamit dhe hyri në një banesë. Pak minuta më pas ai doli dhe filloi të lëvizte me makinën e tij, e cila u ndoq nga policia dhe u ndalua për kontroll. Gjatë verifikimit, policët konfirmuan dyshimet e tyre se diçka nuk shkonte me 20 vjeçarin shqiptar, të cilit ju gjet një çantë me 160.000 euro. Policët kanë bërë arrestimin e drejtuesit të mjetit për pastrim parash me dyshimet se shuma vjen nga ndonjë aktivitet kriminal, ndërsa 160.000 euro dhe makina janë sekuestruar. Fermerët e Lushnjës protestuan për të tretën herë brenda muajit, ata kërkojnë subvencion në vlerën e 50.000 lekëve për mbjelljet e vjeshtës, pasi thonë se prodhimi i këtij sezoni u ka mbetur pa shitur dhe përjedhoi nuk kanë nxjerr as parat që kanë marrë me kredi.
Me prodhimin që u ka mbetur pa shitur, fermerët e Lushnjës protestuan për të tretën herë brenda këtij muaji, të mbledhur në rreth rrotullimin e Savrës. Ata kërkuan vëmendjen e qeverisë për problemet që hasin në bujqësi dhe dëmet që po u shkakton mungesa e fuqisë blerëse. Me mill edhe gropos. Kemi punëtor, kemi familje për të ushqyer, puno dhe mos merr. Çmimet janë për tokë. O duan favorizojnë importin dhe na zhdukin ne gjithu, ose për ndryshe, na japin drejtat tona. Përveç kërkesave të parashtruara më herët, kërkuan që çdo fermer të subvencionohet me 50.000 lekë për mbjelljet e vjeshtës, pasi thonë se prodhimi i këtij sezoni u ka mbetur pa shitur dhe se nuk kanë mundur të fitojnë as paratë e marra me kredi. Kanë pagën 30 vjet që merren me bujqësi. Si kësaj radhe nuk ka bërë vaki. Janë 2 vjet vazhdimsi, tani është bllokuar çdo gjë. Erdha në emigracion, investova. Hajde sot që unë kam 5 milion kredi një në 6 muaj për të paguar. Ku do i gjej unë këto lekë, kur unë nuk kam shitur siguri kokër domate? Fermerët kanë paralajmëruar krijimin e sindikatës së tyre dhe nëse kërkesat nuk do të marrin zgjidhje, thonë se do të zhvillojnë protesta të vazhdueshme. Ndërsa ndryshimet fiskale të parashikuara nga qeveria për vitin 2020 nuk janë pritur mirë nga bizneset. Kreu i dhomës së tregtisë dhe industrisë, Nikolin Jaka, thotë se ekzekutivi nuk ka marrë parasysh problemet emergjente të bizneseve shqiptare, ndërsa thekson se ka munguar plotësisht konsultimi. Në lidhje me përshkallëzimin e gjobave, Jaka thekson se e rëndësishme është që ato të mos jenë subjektive. Bizneset shqiptare janë të pakënaqur nga ndryshimet fiskale për vitin 2020. Kreu i dhomës së tregtisë dhe industrisë Nikolin Jaka deklaroi se në draftin që është përndar për konsultim nuk është përfshirë trajtimi asnjë prej problemeve emergjente me të cilat po përballet biznesi në vend. Gabimi që u bë në dhjetor të 2018 për heqjen e të vështirësisë së fermerëve, pothuajse ka kaluar në kolaps gjithë sistemin e bujqësisë dhe të agropërpunimit, ndërkohë që nga ana tjetër kemi industrinë e ndërtimit e cila vuan me një taks alogjike dhe antikushtetuese që është 3% që për banesat sociale, që është një taks që nuk e imagjinohet të jetë, dhe aq më tepër që kemi një ligj që është miratuar për sigurinë e banesave dhe të gjithë ndërtuesit janë detyruar të sigurojnë pallat e tyre për shitjet. Jaka theksoi se përshkallëzimi i gjobave është pozitiv, por problem mbetet subjektiviteti vendosjes së tyre ndaj biznesit. Gjobat jenë minimale dhe të ekzekutueshme, mos të bëhen subjektive dhe mos të bëhen të rënda për biznesin, por sa më të vogla të jetë gjoba, aq më shumë ndërgjetësohen njerëzit. Ndërkohë në lidhje me procesin e fiskalizimit të biznesit shqiptar është dyshues për shkak të mbulimit me internet, duke qenë se shumë zona të vendit nuk kanë sinjal. Statistika që penetrimi i internetit është në mbi 95% të territorit të Shqipërisë, atëherë le të implementohet edhe projekti që niset. Por me ato që ne kemi parë, ne dështojmë në shumicën e gjërave që janë edhe më të thjeshta. Deklaratat e kreut të dhomës së tregtisë erdhën pas një aktiviteti për hapjen e edicionit të dytë të panajirit të Expo Medical, që nis në 31 tetor dhe zgjat deri në datën 3 nëntor. Në këtë event marrin pjesë rreth 60 kompani duke synuar që të afrojnë me tregun ato që në të vërtetë kanë nevojë njerëzit, shërbim shëndetësor të shpejtë dhe falas. Muaji tetor do të mbyllet me reshje shiu, i gjithë territori do të përfshihet nga temperatura të ulta, por kjo situatë nuk do të zgjasë shumë, pasi në fundjavë do të rikthehen sërish ditët e ngrohta. Duke nisur nga entja e 31 tetorit, mos harroni të merrni me vete çadrat dhe të visheni ngrohtë. Shirat do të nisin ditën e fundit të muajit duke sjellë zyrtarisht vjeshtën. Reshjet do të përfshin të gjithë territorin e vendit, por nuk do të jenë intensive. Më të dukshme vranësirat dhe reshjet e shiut do të jenë në zonat malore dhe kryesisht në zonat e jugore të vendit tonë. Nuk do të jenë me intensitet të lartë dhe nuk do të jenë të vazhdueshme në kohë. Meteorologu i Metoalb Hakil Osmani thot se temperaturat do të ulen duke ju afruar vlerave normale të stinës. Vlerat termike do të pësojnë njërin jetë të tyre duke afruar shumë afër vlerave normale të muajit tetor, duke bërë që vlerat minimale në zonat malore të jenë deri në 3 gradë Celsius, ndërsa ato maksimale të shënojnë 24 gradë Celsius në zonat bretektare dhe zonat e ulta. Por kjo situatë nuk do të zgjasë shumë. Pas të premtes, reshjit e shiu do të ndërpriten, temperatura do të njohin rritje, duke sjellë sërish ditët e ngrohta. Janë ringjallur shpresat për vendosjen e paqes në Siri. Në Gjenev po zhvillohen konsultimet e drejtuara nga OKB mes qeverisë, opozitës dhe shoqërisë civile. Ato mund të hapin rrugë zgjedhjeve të reja dhe reformave në vend. Burimet diplomatike deklarojnë se ka shpresa edhe për nënshkrimin e një marrëveshje paqeje.